Mirëdita të dashur bashkatdhetarë shqiptarë kudo që ndodheni në botë. Unë po dal si emergjenci për arsye se në tiraninë e 35 vjet të dashur shqiptarë, minutat e fundit po dalën. Dashur shqiptarë dhe ju demonstrues që keni gati 12 ditë që e bëni në mënyrë paqësore e paparë në historinë e Shqipërisë. Kanë dalë të rinj, të reja, studentë, intelektualë, të moshuar dhe fëmijë foshnjorë kanë dalë. Edi Rama, dashur bashkatdhetarë shqiptarë, ka një javë që pregatitet. Ka dërguar njerëz në demonstratë, njerëz të kotit gjoja e organizojnë. Ajo është e organizuar, dashur shqiptarë, të jeni të bindur. Është e organizuar nga ne, siç shihni në foto. Ne organizuam në Maqedoni studentët e Maqedonisë. Shiko të dashur bashkatdhetarë shqiptarë, kemi kohë dhe filluan dhe në Shqipëri sot është data e 12-ta herë që po dalën. Kjo është emergjenci që po flas gjithë kombit shqiptar, mirëmëngjes në Amerikë. Mirëdita shqiptarët e Evropës e kudo që ndodhen në botë. Dita juaj që prisnit për 35 vjet erdhi. Erdhi dhe është në mes të tiranisë. Është në duarën tuaj, dashur shqiptarë, për të marrë frenën, për të marrë qeverinë e re, për të qenë kudo ambasador, për t'i treguar botës realitet. U dola, është emergjenci për arsye, Edi Rama e ka krijuar ka 2-3 ditë. Ka fotur dhe njerëz siç e patë fotot që dëgjuar në dje, s'është nevoja t'i përsërit. Që donin të deformonin demonstratën paqësore. Pra, Edi Rama e ka krijuar për sonte dhe do të jetë 100 metro larg demonstratëve që kanë 12 ditë që bëjnë, që e kanë me qejf dhe me dëshirë. Kanë dalë aty për arsye se kanë 35 vjet. Fëmijët e tyre, prindrit e tyre vuajnë për bukë e gojës. Edi Rama, më dëgjo me kujdes. E di që ti dëgjon. E di ti që ne çfarë po bëjmë. Edi Rama, mos dil sot, se do bëhesh pishman për tërë jetën tënde. Mos dil sot me hamajt që ke marrë, me spiunët anti-shqiptar, të paguar nga serbët dhe nga grekët, të paguar nga ty, i ke marrë parat shqiptarëve për 35 vjet, që ke mbushur shtëpinë vetëm me para e me flori, djersën e shqiptarëve, ti ke një javë që nuk je normal. Del në televizor dhe të shohin populli shqiptar dhe thonë, o Zot, ke pas kemi patur ne kryeministër. Pra ti e ke pregatitur. Unë po lajmëroj drejtore policisë që do ngelet një histori. Do ngelet një histori si një drejtor i 35 vjetëve që nuk ka patur kombi i Shqipërisë. Ai është familje patriotësh, edhe baba i tij ka qenë ushtarak. Pra, drejtor, planin që ka bërë Edi Rama, të dërgosh njerëz o pastofat civila, dhe në qoftë se Edi Rama vjen, ti, në emër të kombit shqiptar, në emër të atyre që janë vrarë me shekuj, në emër të atyre që komunistët vranë për 46 vjet patriotët e Shqipërisë, në emër të burgosurve që ka patur Shqipëria, në emër të kampit të përgjithshëm që Shqipëria ishte bërë kamp me tela, duhet të arrestosh Edi Rama dhe t'ia lesh atyre të rinjve në dorë, ta heqën zvarr. Ai mendon ai se do bëj deformimin. Unë nuk kam thënë dashur shqiptar, Amerika është me ju. Shqiptarët janë me Amerikën. Kanë vojtur 46 vjet nëpër internime, nëpër kooperativa, nëpër ferma, nëpër burgjet, sepse e donin Amerikën. Dhe e duan Amerikën. Kurse disa lamash, hardie. Sidomos disa që e nxuar kokën e thanë jemi nga Berati. Dhe donin të dikin flamur e Amerikës. Dikush erdhi aty dhe u tha, kë flamur doni? Flamur grek o sërb? Të dashur shqiptar, ju do të shihni nesër. me qindra dhe mijëra flamurë amerikanë dhe shqiptarë. Para se ne të fillojmë, aty, dhe Skënderbeu, ku do ngrihet tavolina vetëm për folësit. Kush të ketë dëshirë, ta nxjerrë atë të keqen që e ka për 35 vjet. Të merrni flamur amerikan dhe shqiptar, janë me qindra dhe me mijëra. Të mëdhenj e të vegjël, flamur amerikan dhe flamur shqiptar, që t'i mbani në dorë, t'i tregoni botës dhe këty horrave për 35 vjet. Ka dalë, Berisha ka dy ditë. Televizorët e tij ziejnë. Berishës, gjoja ishte hequr non grata. Unë po e paralajmëroj gjithë shqiptarët. Edhe djali i presidentit të jetë, non grata nuk hiqet. Kur ju do shini me shumë shpejt, do ketë me mijëra non grata. Non grata s'i bën as presidenti, as i biri i presidentit. Ai ka hallet e tij këto ditë. Të dashur shqiptarë, siç e thashë, Amerika është me ju. Nuk ka rëndësi se kush senator është o kush president. Amerika është me program që ku shkruar 250 vjet më përpara. Programi i saj i shkruar dhe njerëzit që janë të padukshëm, që punojnë për atë komb, që janë të betuar, që mbrojnë kombin e bekuar të Amerikës, që kanë deshur gjithmonë të mbronin dhe kombin e Shqipërisë. Dashur shqiptarë, i doli koka kryeministrit të Izraelit, që ka vrarë fëmijë me dekada, që i ka lënë jashtë për interesin e tij, për paratë e tij të vjedhura. Vetë Izraeli, që ne u themi çifut, Jewish, që janë punëtorë, që punojnë në Amerikë nga 7 ditë në javë, nga dy punë, me punë bëhet çdo gjë. Punojnë nëpër banka, punojnë nëpër fabrika, hapën tregti çdo gjë, që janë punëtorë. Po më në fund, armiku i tyre më i madh është kryeministri i Izraelit. E kërkojnë që ta varën vetë populli, sepse, po të them hapur fare, mbi 50% të Izraelit janë larguar. Nuk din ku të venë. Ligji ndërkombëtar e ka dënuar dy herë. Nuk i erdhi mirë. Kur presidenti i Amerikës tha që ne do bëjmë paqe me Iran. Ai u ngrit ku është i fshehur dhe ka hedhur vrer për Amerikën. Sepse ai donte që të eliminonte edhe Izraelin. Të dashur të Izraelit kudo që jeni, shumë njerëz që janë me kulturë amerikane dhe punojnë për Amerikën, për kombin e Amerikës, që i njoh shumë njerëz, erdhi edhe dita juaj. Gjejeni ku është, u takon ju. Jo, ku është dënuar për çështjen ndërkombëtare. Ju, ta dënoni e ta gjeni e ta vani në mes të Izraelit, që u ka dëmtuar kaq shumë. Pra e pa, presidenti i Amerikës foli, tamam, që ne jemi me paqe e nuk jemi me Izraelin. Ai u tërbua ka dy ditë, sidomos sot që në mëngjes. Të dashur shqiptarë, u siç u kam thënë, lufta e tretë shumë e hidhur. Po jo për shqiptarët, po jo për Kosovën, jo për Malin e Zi, jo për Maqedoninë e Aleksandrit. Shqipëria, u ka thënë Pilinçi, Shqipëria do bëhet me kufi natyrore. Është me orë dhe me minuta. Data 13 nesër. Është dita e çlirimit të Shqipërisë. Është dita e bashkimit. Nuk ka më socialist, demokrat, ballista o zogista. Ka kombi shqiptar. Është ky flamuri ka qenë në rrezik. Ky flamuri dashur shqiptar. Ky flamuri kombi shqiptar. Bashkoni. Propagandën u kanë coptuar. Kush me lecin? E kush me PS-në? E kush me Sali Berishën? Shqiptar. Nesër, erdhi koha të takoni njëri me tjetrin, të takohet baba me birin, motra me vllanë, komshia me komshinë, ju e shihni vetë. Ne e bëmë në atë mënyrë, pavarësisht se ç'thonë, antishqiptarët të paguar nga sërbët e nga grekët. Pilinçi ka erdhur për të bashkuar familjen e Shqipërisë, ta bëjmë një. Ne jemi një komb, ne jemi një racë. Feja jonë është flamuri, pavarësisht se kemi tre fe. Jemi muslimanë, por nuk jemi as turk dhe as arab. Unë u them të gjithë hoxhallarëve të kenë kujdes. Hoxhallarët e Shqipërisë kanë qenë të veshur të thjeshtë. Të veshur të thjeshtë e të pastra, pavarësisht se ishin të varfër. Ata bënin çmos për të bërë pajtime në familje. Unë u them, gjithë krishterëve, priftinjve, priftinjtë kanë patur një veshje tjetër, kanë ndihmuar Shqipërinë në shumë drejtime. Ne nuk kemi priftinj, domethënë krishterë e ortodoksë të grekut e të sërbit. Ne jemi shqiptarë. Ne e dim fenë tonë ça fe kemi patur. Unë them gjithë katolikëve, nuk jemi katolikë të Italisë. Italinë ne kemi krijuar për herë të parë katolizmin. E kam fjalën për Vatikanin. Aty ishte qendra. Aty ishte boshti i katolizmit të botës. Tre popët e parë shqiptarë. Shqiptarë. Nesër, unë përsëri do dal më 6. Nesër është ora e shpëtimit të Shqipërisë. Ejani atje në tavolinë do jenë njerëz për të shpërndarë flamurët, flamuri shqiptar, edhe flamuri amerikan i mbani në dorë. Jo siç tha njëri pardje, ta djegën flamur amerikan, ose një fytyrë e shëmtuar, një i quajtur avokat, një rrugaç, që doli para ambasadës amerikane dhe bërtiste e i thoshte ambasadës, ne jemi shumë, a mor fytyrë, ytat, në Rusi ka bërë, ti je bolshevik, po të erdhi fundi e vdekjes, si ty janë me mirë, të dashur shqiptarë, nesër, e sonte më falni, shkoni në demonstratë, siç keni shkuar gjithmonë, dhe thërrisni, Shqipëria e shqiptarëve, jo vetëm të thoni, burg Saliu e burg Edi, janë me mira të Saliut, janë me mira të Edi Ramës. Unë i them të SPAK-ut, kryetari i SPAK-ut që pothuaj ka 4 muaj. Në tavolinën e tij, i ka vajtur letër sot që në mëngjes. Kryetari i SPAK-ut, Braj, mos merr mend e atij kryetarit të bashkisë, që është afër Beratit. Ti ke qenë në Berat prokuror. Merr shumë herë urdhër nga ai. Dhe i transportohet Edi Ramës. Nëse ti, po e them publikisht, kombi shqiptar e di, ajo letra që të ka erdhur zyrtare, zbatohet sonte. Ajo letra që të ka erdhur zyrtare, për fletë të arrestimit që të arrestosh, qindra këlyshët që ka patur Sali Berisha, qindra këlyshët që ka patur Edi Rama. Ti nuk ke më kohë. Koha jote. Në datën nesër, në 13, në orë 6 jemi ne. Nëse ju nuk arrestoni para 6, i keni thyer 4 herë arrestat, fletat e arrestit, që të zhmush jo tavolina. Po dhe raftet nuk i mbaj. E paguar nga Amerika. Amerika është një fjalë të themi shqip. Ai person që merr dollarin amerikan i ngelet në grykët. Është vënë në shikim gjithë patriotët. E kam fjalën ata që punojnë për Amerikë, që mbrojnë kombin e Amerikës, dispozicion të Shqipërisë. Çdo natë vijnë, më 12 natës. Shumë njerëz që janë në aeroport, që presin kur vijnë avionët, e habiten si zbresën avionët, që të mbrojnë ju shqiptarët, që ju keni vojtur 46 vjet me regjim komunist dhe 35 vjet regjim më të hidhur, më hajdut, më pa shkollë, më injorant, që janë shpërndarë nëpër televizorët, të quajtur avokat, të quajtur gazetarë e analistë, të quajtur që bijnë komente për të qeshur, s'është e t'i zë emrat, po më dëgjojnë dhe i dimë, u erdhi fundi. U erdhi fundi ju parazit. Shqiptarët e dinë ç'do të thotë parazit. Që keni punuar si në kohën e Enverit keni qenë të rinj, pa shkollë. Keni qenë që dëgjonit nëpër dritaret e nëpër penxheret. Keni 35 vjet që bëni gallatë, talleni me shqiptarët. Talleni me shqiptarët. Ju jeni pa shkollë. Po ju erdhi fundi. Më mirë, dilni para se t'u arrestojnë dhe i thoni shqiptarëve, po, jemi tallur me ju, kemi dashur të deformojmë kulturën e Shqipërisë, t'i bëjmë shqiptarët si në Hollandë, apo si ai, që është ambasadori i quajtur bes i Evropës. Ai po më dëgjon mua, e di fare mirë kush jam unë. Këtu është toka e Skënderbeut, e Teutës, e Aleksandrit dhe e Pirros. Këtu është toka e eshtrave, që nuk i din familjet ku i kanë, pavarësisht se pasuritë ua kanë marrë. Ik, andej nga ke erdhur. Ti s'je kurkush. Si Soreka që ishte përpara, vodhi, erdhi me fytyrë të palarë, si cigan i dobët, kockë e lëkurë i themi ne shqiptarët, u bë u fry si pulë deti, siç i tha Edi Rama që i tha njërit ti je pulë deti. Edhe më në fund e mori në punë. Këta janë dashur shqiptarë. Gjoja janë zënë e vritur me llafe. Dhe hanë e pinë aty në parlament gjakun e shqiptarëve. Po do të paguaj. Kryetari i SPAK-ut, lëviz sonte. Drejtori i policisë. Nëse planin që ka bërë Edi Rama ne i dimë. Ka mbledhur disa njerëz me pagesë shumë para, e nga 100.000 personi. Sepse ka biliona shqiptarë, këta horrat, të dy partive kryesore, ata janë satelitët e tyre, Shehu, Lapi, e Qorri, se që janë. Këtu nuk bëhet më kooperativë. Këtu nuk bëhet më, s'ka më komunizm. Është Amerika që eliminovi komunizmin. A mbani mend që bëhen disa terroristë nga komunistë, meqenëse ra muri i Berlinit janë kthyer në terrorizm. Nuk janë muslimanët që bëjnë terrorizm, po i paguajnë dhe ju thonë të kanë vrarë babën, motrën, xhaxhanë, he pra, veri bombë. Janë nga terrorizmi ish bllokut komunist të lindjes. I zë me emër ju i dini më mirë se mua ju të rinj. Ju që keni dalë jashtë, ju i dini të gjitha. Ju jeni të pregatitur për t'u bërë ministra, për t'u bërë kryetar bashkie, kryetar komune, për t'u bërë ambasador që t'i thoni botës, jo të flisni me telefon. A keni parë dashur shqiptarë, këta rrugaçë, shkojnë në parlament të veshur, luks, me ora nga 20.000, me çanta, të gratë, që nuk e dinë ç'do të thotë çanta, që pengohen kur hynë, se nuk kanë veshur kurrë, sandalle me taka, si ajo, shalatania që erdhi nga Greqia, në orën 12 të natës, do të shkojë si do të jetë burgu i saj. Pra shqiptarë, drejtori i policisë, sonte, ki kujdes, dërgo, dhe nëse. Edi Rama i sjell ata horrët. Arrestoje, hiqe zvarrë. Amerika është me ty, ti e di fare mirë. Ti je me popullin shqiptar. Ti e ke familjen nga patriotët e Labërisë. Edhe baba jot ka qenë ushtarak. Ka qenë Lushnjë, ka qenë Fier, kudo. Po ka mbajtur qëndrim të rregullt. Ti do të ngelesh në histori. Sepse për 85 vjet pothuaj që në kohën e komunizmit deri më sot, të gjithë kanë qenë që çfarë thoshte Edi Rama e Berisha kanë bërë. Çfarë thoshte Nanua për Ahmet ishte i pirë, vepronte çdo gjë. Ju e dini fare mirë që Nanua ka shtypur personin, edhe nuk vajti në gjyq kurrë. Ju e dini mirë që kanë vrarë njerëz nëpër Shqipëri. Unë po i paralajmëroj të gjithë ata. U shikoj drejt në sytë, e më shikoni në sytë. Mos dilni sonte që ka thënë Edi Rama. Paratë i keni marrë, bashkoni me të rinjtë. E i thoni Edi Ramës, do të heqëm zvarrë. Ju jeni të rinj, ju nuk jeni as socialist, asgjë. Ju jeni shqiptar që kombi shqiptar. Qeveria që do shkoj shumë shpejt në zyra. Duan, s'duan, armiku tonë shekullor, Pilinçi po u flet sot si kryeministër i kombit të Shqipërisë. Do të thotë, i kufinjve natyrore. Do të shihni nesër dashur bashkatdhetarë, hartën e Shqipërisë që s'ka dalë deri më sot, pavarësisht se ne kemi varur këtu 4 metro me 2 metro. Do të shihni 6 metro me 2 metro. Hartën e Shqipërisë që ta mbajnë në dorë, që ta shikojnë që s'ka bërë vaki ndonjëherë, e u them atyre ambasadave, qepeni, se ka shqiptarë tani. Qepeni se e patë bulevardin si u mbush e paparë në historinë e Shqipërisë. Si u mbush me fëmijë, pavarësisht se ishin disa rrugaçë që s'din ku të venë tashi, sepse janë tërë të regjistruar. Edi, je 4 ditë që je çmendur fare. Del si ndonjë femër e Hollandës, jo e Shqipërisë, i merr të keqen Shqipërisë. Del si nga Hollanda, si Luli, Lulzim Basha, e dërgovi, sorrua i sorrollopës, Gjoç, Gjoçi, e dërgovi, harrovi të vinte në universitet, po vajti nëpër dansat e Hollandës, shqiptar. Mbajeni mend ça u them, një centimetër nuk merr njeri nga toka e Shqipërisë, që është e juaja. Unë kam thënë disa, ndofta qeshin ndër buzë. Kemi nja dy, tre veta i dim kush janë, që thonë, ti tallesh me ne nuk ne palla e apartament. Shqiptar, që janë kulla nëpër qytetet e Shqipërisë, sidomos tu në tiraninë bolshevike. Nesër kthehet emri. Do të jenë do kthehen në apartamente. Të martohen shqiptarët të rinj që janë nga 40 vjeç, 35 vjet, s'kanë dhoma. S'ka shtëpi, kurse horrat, mizat e kalit, kanë vila, hotele, jo nesër. Është dita e fundit e nesme. Është dita e kombit të Shqipërisë që po vinë me mijëra e me qindra. Ne, të dashur shqiptarë, unë ua thashë Që klikime, unë po i them regjizorit, që ta shohin vetë shqiptarët. Sa klikime kemi vetëm në YouTube, të regjistruara origjinale, mund ta gjej. Origjinale sa janë në Shqipëri, sa janë në Greqi, sa janë në Itali, sa janë në Amerikë. Klikimet origjinale jo si këta që bëjnë falso. Si shqiptarët e duan Shqipërinë. Më bënë pyetje disa gazetarë parmbrëmë. Dhe më thanë, kush të ka zgjedhur ty, kryeministër? Unë jam emision të rjetë. E jam i kombit shqiptar. Do të shihni e vetë si janë. Sa veta janë që klikojnë për ne? Populli shqiptar, unë jam i popullit. Nëse populli shqiptar, do një tjetër. Akoma edhe unë do të firmos për tjetër. Por aman, majeni mend, që kanë qenë 35 vjet, që e kanë coptuar Shqipërinë, ne kemi në listë, ne kemi në foto, prej 35 vjet deri në sot. Ashtu, siç e kam foton e regjistrimin ku kam erdhur më 90, më 23 nëntor, që kam folur televizori shqiptar, që i kam dalë para popullit shqiptar në teatrin që ka bërë rusët, teatri opera. Dhe kam thënë realitetin që atëherë janë të regjistruar dhe i dëgjoni. Do vuani dashur shqiptar, nëse jini të zgjuar, ta çlironi Shqipërinë. Nëse nuk jini, do vini gati të 32 vjet. Edhe se muar pasuri, tallshin me pasuri. Çdo njeri do ketë pasuritë e tij dhe ekstra. Pra shqiptar, derisa ta nxjerr regjizori, unë jam këtu. Por, sot, po i njoftoj të gjithë demonstratët, që bëjnë demonstratë, që bëjnë me fëmi në krah, i pashë me sytë e mi. Shkoni të dashur shqiptar sonte. Shkoni ta festoni të 12-ën. Të dashur shqiptar, ja pra, do të shihni të gjithë, një të gjithë, ja pra shqiptar. 10 milion e 421.728 veta që klikojnë për shpresën e kombit. Ne s'jemi parti, ne jemi shpresa e kombit. Vetëm Shqipëria, 6 milion e 468 e 969 persona. Italia, 1 milion, Italia dashur shqiptar, për respekt të shqiptarëve, po e përsërit e njëherë. Vetëm Shqipëria, 6 milion e 468 mijë e 969 persona. Italia, 1 milion e 324 mijë e 368 persona. Greqia, 824 mijë e 234. Gjermania, dashur shqiptar, o, më falni, Amerika, 570.238, amore, që u ka dërguar Saliu dhe Edi Rama ish oficer, ju parazit që keni marrë parat në Amerikë, keni vite, do t'u dalë nëpër hundë. Këtu do jipni llogari para shqiptarëve. Amerika është imja, Shqipëria është imja. Pra, s'kini ku vini, e në Kinë të vini, këtu do vini, kemi kontratë. Amerika, më falni që është ndonjë fetar i thekur, Amerika është zoti në këtë botë. As ka nevojë as për ushtar. Pra, dashur shqiptar, shikoni dashur shqiptar, Amerikë, 570.234, po e përsërit, Pra, në Gjermani, 250.371. Në Britani, 14.200 e 532 veta. Po ku s'janë? Në Maqedoni, 116.744. Francë, të dashur shqiptarë. Shqiptarët e din. Të lutem, lere mos e lëviz. Ta shohin shqiptarët se kush është shpresa e kombit dhe se kush do t'jetë e me shekujt e ardhshëm televizori TV Shpresa, që do t'jetë mburrja e mbrojtja e kombit shqiptar e në shekujt e ardhshëm. Do t'jetë e shqiptarëve. Përsëri, dashur shqiptar, Spaku, siç e thashë, e din fare mirë. Letra u ka vajtur zyrtare. Nga zyrtarisht, nga ata që bijnë kombet e botës, që mbrojnë kombet. Fletët e arrestimit, drejtor, kryetari i SPAK-ut, Braje. Sonte duhet të arrestosh. Të gjithë shqiptarët thonë ka 4 muaj dhe fle gjumë. Ne e dim. Mos dëgjo. Kryetare e bashkisë nuk po e them emrin. Afër Beratit. Ka kohë që është kryetari i bashkisë. Jep urdhër. Edhe hiqet si maço. Ti do të ngelesh për dy gjëra në histori. Për keq, o për mirë. Nëse ti nuk i arreston, i ke majtur fletë të arrestimit e më ja kohë. Unë të thash para ca ditëve që i ke fletë të arrestimit për 85 veta. Janë të Salës e janë të Edit. Që fletë të arrestimit janë me qindra dhe me mijëra, të quajtur analistë e gazetarë, që përhapën nëpër televizore, që ne i dim ça bën SPAK-u, që ata s'dinë asgjë. Pra, dy gjëra ke bravo. Puna jote që ke bërë si prokuror që ke qenë në Berat, e në Vlorë, e Tiranë. Shihet puna jote. Ajo gota që e nxore nga çanta, e atë shishen me ujë. Ajo kishte diçka për thënë, por unë po them ça kishte për thënë një zero të madhe. Vepro, urgjent, që sonte, dërgoj të Byrosë Kombëtare, arresto ata që janë të Saliut e të Edi Ramës. Shqiptarët e mi, Saliu ka dalë sot, vajti në parlament, dje, sot, ven me qef. Non grata nuk është hequr. Jo biliona të paguash, siç ka paguar, dhe një njeri që e ka në një gjozi. Doli para ca kohë me televizor që e mbronte. Vajti në demonstratë në New York, po demonstruesit shqiptarë e njohin lëkurën e njëri tjetrit. I thanë ik e mos ofru afër. Doli në Oga, i thonë televizori që është privat, e gazetari më pëlqeu jashtëzakonisht, i tha Sali Berisha dhe Edi Rama kanë caktuar Shqipërinë, ai e mburrte. Po s'ka rëndësi kjo. Rëndësi ka sot erdhi fundi. Nuk ka më rëndësi për mizat e kalit, kanë përfunduar. Nuk ka më rëndësi për shqipfolësit, çdo gjë është përfunduar. Rëndësia është sot, ke afat kryetari i SPAK-ut, të njoh fare mirë. Ke firmosur shumë herë gjëra, kur ke vajtë në Amerikë. Ashtu si ai i pari. Por ai i pari e bëri për të arrestuar Ballukun, kurse ju e ndaluat. Vazhdo, nëse ti nuk arreston para 6 orës 6 të nesërme, ti do mbash përgjegjësi penale. Sepse paguhesh nga Amerika. Njoftimi të ka erdhur. Ti je i SPAK-ut, apo jo? Edhe quhesh Bravo. Mbiemri, familjes. A e pe demonstratën dje? Disa rrugaç i vajtën ambasadës të Amerikës. Edhe bërtisin të nxora në televizor. Çfarë ke bërë ti? Pse s'i arrestove? Dhe e tha hapur ai këlysh i quajtur avokat. Një agjent i Soros. Një parazit që s'ka punuar një ditë në Shqipëri. Një hajdut e mashtrus që ka bërë universitetin në Bruksel. Është mashtrus. Çfarë bëre kur doli? E kemi në foto. E do ta shohësh një herë fytyrën e tij? Atë avokatin para ambasadës amerikane? Në qoftë se e ke regjizor, në qoftë se s'e ke, mos e nxirr. Se shumë të flasi. Ta shohë e një herë. Zoti Bravo. A e shikon këtë fytyrë? Me organizimin e tij, që s'kishte lidhje fare, dhe shpuri para ambasadës time, para ambasadës. 97% të shqiptarëve që quhet Ambasada e Amerikës. Dhe foli, duke qeshur, e i tha, e ambasada o amerikanë, ne jemi shumë, jemi shumë se kaq. Pra ky rusi, ky agjent, i ka ngjarë të jatit, po i thonë një fjalë popullore të dashur shqiptarë, Unë po ndygoj me këta, po humbas kohën me këta, si i themi një fjalë popullore labrit o të gjithë Shqipëria. Këlyshi është m'i hidhur se qeni. Ta u kanë coptuar, u kanë vjedhur dhe fytyrat e këtyre. Dhe ky kërkon të mburret. Nuk dua ta zë në gojë Ilir Metën. A e mbani mend si thoshte Beshar Kuli. Unë jam filani. Edhe ne kemi, edhe Rusia ka. Misla, bomba. Ja pra, ky vajti para ambasadës. Ja pra, kryetari i SPAK-ut. Çfarë bëre mbrëm? Që ky i shpuri njerëzit se ky i organizon. Jo ai djali i ri. Ata e muarën me qafë. Ja këta e muarën me qafë. Nja dy veta. Ky edhe një farë Shpendi. Shpendi ai që doli më përpara në foto. Këta i pregatitin. Para ambasadës amerikane. Të ishte para shtëpisë të Edi Ramës. Po ky është i Edit. Ky me rroga Edi, 3-4 rroga. Pra, të dashur shqiptarë, ky e uli autoritetin e Berishës. Para ca kohë, vajti me Berishën në atë pallat që e kanë grabitur, që sot quhet PD, i mblodhi gjoja intelektualë gjithë injorantët, dhe u ngrit një avokate që kishte familjen të persekutuar, dhe i tha, Altin, i foli me emër, Altin, të njoh, mos ma pri zërin, sepse ia tha realitetin. A tha ju që jeni ulur atje, keni vjedhur Shqipërinë. Edhe ky, ky ishte kryesori që autorizonte kush të fliste dhe sa të fliste. Shqiptar, përfundovi çdo gjë. Edi, të gjitha kusuret që ke patur, lahen sonte. Larg. Më mirë lidhu duar e këmbë e qëndro dhe jep llogari para Shqipërisë. Jo vetëm burg, të japësh llogari. Pavarësisht se këta thonë burg Saliu, jo, jo, do jepni llogari. Ne uruajmë që të shohin shqiptarët, që kur të vini para gjyqit, t'i thoni ç'i keni bërë këtij populli. Të këqijat që s'ia ka bërë asnjë shtet i botës, po t'i llogaritsh luftrat, pe 1000 vjet, atë që i keni bërë ju shqiptarëve, që keni futur sherrin brenda në familje, keni ndarë djalin nga babai, motrën nga vëllai, lagjet i keni futur në sherr me atë 7501 erdhi fundi. Fjala e fundit për mua është për kryetarin e SPAK-ut dhe Byronë Kombëtare. Çfarë pritët kur e patë këtë fytyrë që hidhte vrer? A e keni dëgjuar të flasi ambasada e Amerikës? U thoshte gjithmonë kur bënte Sala, edhe Edi Rama. Sa goma ka djegur Edi Rama? Hidhshim përmbi policinë. A e shikoni që s'e prek njeri policinë se është e organizuar? Pavarësisht se janë futur këta krymba, po këta s'janë kurkushi. Ajo që u bë, parmbrëmë të dashur shqiptarë nga ky, që vajti para ambasadës, edhe Saliu vajti, herën e fundit, demonstratën e fundit, kaloi atje. Ajo është ambasada e Amerikës, ajo është zemra që mbron kombin e Shqipërisë. E do Amerika Shqipërinë. Shqiptarë jeni të Amerikës. SPAK, gjeje ku është. Arrestoje në sy të publikut. Dhe nëse drejtor edhe SPAK-u sonte, në orën para orës 6, i the Byrosë Kombëtare, që do quhet FBI-a, sonte para që më 4-5 në këtë orë, se po vete ora 5, dil dhe arresto Edi Ramën, hiqeni zvarrë, sepse kërkon të vuti. Luftë allavrasje. Si në kohën e Mukaj, që balli kombëtar u mblodh bashkë me nacionalistat që më në fund u quajtën komunist dhe u tha, të jemi bashkë. Të përzëmë armikun tonë shekullor Italinë, kush ta fitojë me Miladin Popoviqin me gjithë Mugoshën, Dushan Mugosha. E prishën, sa filluan në Devoll, kanë futur 7 veta Nexhmije Hoxha, të gjallë, atë ditë të nesmen, në prishjen e Mukajt, të njëjtën këta, së bashku me Edi Ramën, duan që sonte të bëjnë diçka, durim ju të rinj, të shkoni, tri herë më tepër se që keni qenë dje e pardje. Dhe nëse policia nuk i arreston, do mbajë përgjegjësi penale dhe personale për çdo njeri. Edi Rama duhet të hequr zvarrë që kërkon luftë civile, se vajti qytet me qytet, Shkodra e përzuri, Vlora studentët e përzunë, kudo e kanë përzënë. E vajti edhe në Apollonia, ku Teuta, shqiptarë, ju s'e dini ndofta të rinj, Teuta mbretëreshë e Shqipërisë, i përzuri italianët, edhe i la deri në qoshet, ku thotë Apollonia e Fierit. Ku është kampi i internimit që quhej Shtyllasi. Quhej Shtyllasi, sepse ishte një shtyllë që dikur me shekuj ka qenë det që lidhshin vaporët. Edi Rama, ke përfunduar. Nëse ti del sot, ti do mbash përgjegjësitë e 35 vjete që kur ti s'ke qenë. Byroja Kombëtare, dilni sot. SPAK, letrat që ke mbi dorë, po i shiko, po i shikon dhe tani, dil, arrestoji tashi. Se në qoftë se ti nuk i arreston, deri nesër, para 12-ës, do mbajsh përgjegjësi penale, kombëtare, të dashur shqiptarë, përsëri do dal special për të sqaruar në orën 6. Dilni me qindra dhe me mijëra sonte. Ejani nesër në orën 5 dhe deri të rrini deri kur keni dëshirë. Kemi lejë, po u lajmëroj se hapën propaganda, nuk jemi si këta që s'marrin lejë Edi Rama. Gjoja ka bërë një lutje të marri lejë për në orën 6 sot. Ne kemi lejë nga policia, nga qyteti, dhe atë tribunë e vogël, nuk do të jetë siç kur e bëmë para ca kohe. Ju lutem shqiptarëve, shkoni, merrni një flamur shqiptar e një flamur amerikan. Janë me qindra, e më mirë të me mijëra. Janë për ju, që t'i mbani nëpër shpi dhe ta mbani mend datën 13. E di ç'do të thotë data 13? Treshi dhe katra bashkoj bashkë, ça bëjnë? Katër. Çift. Jo si këta palaço, që duan ta bëjnë Shqipërinë të martohet burrë me burrë, siç e bëri ai Erion. E siç e do, a shihni Edi Ramës i bën gjestet, gjestet e Hollandës. Nuk ka Hollandë këtu. Këtu ka Shqipëri, rroftë Shqipëria, të rinj, dilni sonte, i tregoni Edi Ramës se ne nuk duam sherr me ju. Dhe u them, më dëgjoni ju të rinj që keni 2-3 ditë që u ka paguar Rama. Futini parat në xhep dhe i thoni Edi Ramës ti anti-shqiptar. Bashkoni me të rinj. Ta gëzoni sonte, kurse nesër duhet madhështore, do vinë nga gjithë bota në tokën e Shqipërisë. Atëherë do të shihni ambasadën që do të dalin. Nuk del më. Ua kam thënë që ditën e parë. Sepse e do rininë të dali, të mbaj këto dy flamur. E don ambasada që është Nancy, është një familje patrioti, një nga me intelektuale. E Gjerali do vi, ajo është shumë e fortë. Pra të dashur shqiptarë, mirupafshim përsëri para orës 6, po thujmë 6, do dalim përsëri. E njëherë, mos bëni përpjekje durim, mos dëgjoni këto fytyra, por Spaku dhe Byroja Kombëtare, ky fytyrë i shpuri. Demonstruesët para ambasadës amerikane i dini vetë, i keni parë vetë. Ditën e mirë, dashur shqiptarë, pavarësisht se po kalon ora, mirupafshim përsëri. Rroftë Shqipëria jonë, rrofshin të rinjtë, intelektualët, shpresa e kombit. Burgjet do hapen në të gjithë Evropën, do vinë në shtëpi. Burgjet do hapen këtu, i kanë mbushur burgjet plot për një dritë. Sepse për të rregulluar një çati shtëpie. Mirupafshim dashur shqiptarë. Rroftë Shqipëria, por aman, ky ligj është kushtetuta e Amerikës. Është kanuni i Dukagjinit. Ky do të jetë e në shekujt e ardhshëm një ligj dhe kjo hartë do të gëzojë kombi i Shqipërisë. Me kufi natyror do të shihni nesër që s'keni parë deri më sot 6 metro me 2 metro. T'i mbani në dorë. Mirupafshim shqiptarët e mi. Ta gëzoni ditën e nesme dhe Shqipëria lum ai që do rrojë e lum ai që do kënaqet në tokën e Shqipërisë, në hotele, në vila, në restoranta dhe këto televizorët që janë, sidomos Hysen Belli, të thashë mbrëmë, largoje se do bash përgjegjësi, jo vetëm personale, po dhe familjare. Ke dy fëmijë, ke një vajzë, ke dhe një djalë. Dëmin, po e bën në atë televizor, po nxjerr njerëzit si ky, çdo natë dhe ai tjetri flet çdo natë në atë televizor. Ai Shpendi. Ditën e mirë.